Pas tre javë dëshmish, çështja gjyqësore kundër ish-oficerit policisë Derek Chauvin për vdekjen e afrikano-amerikanit George Floyd është tani në duart e jurisë. Prokurorët dhan para jurisë argumentat përmbyllëse të hënën për ta dënuar oficerin Chauvin nën akuzat e vrasjes dhe vrasjes pa paramendim. Ultimately, it really isn't that complicated. Në fund fundit nuk është aq e komplikuar të vendosësh në lidhje me përdorimin e tepruar të forcës dhe shkakun e vdekjes, një fakt që është aq i thjeshtë saqë edhe një fëmijë mund ta kuptojë. That a child could understand it. Oficeri Chauvin u regjistrua në videon e celularit të një kalimtari, duke mbështetur gjurin në qafën e Floydit për më shumë se 9 minuta, gjatë një përpjekje për arrestimin e tij majin e kaluar. Prokurorët argumentuan se veprimet ishin një përdorim i paarsyeshëm i forcës dhe shkaktuan vdekjen e Floydit. Use your common sense. Përdorni logjikën, u besoni syve tuaj, atë që keni parë. Avokati mbrojtës u kundër përgjigj duke thënë se oficeri Chauvin bëri atë që do të kishte bërë çdo oficer policie në një situatë të ngjashme. In this case, the totality of the circumstances that were known to a reasonable. Të gjitha rrethanat që ishin të njohura për një oficer policie në momentin kur u përdor forca, tregojnë se ajo ishte një forcë autorizuar, megjithse mund të ketë qenë një veprim i shumtuar. As unattractive as it may be. Avokati Nelson gjithashtu kundështoi shkakun e vdekjes së Floydit dhe argumentoi se përdorimi i drogës dhe gjendja ekzistuese shëndetësore e tij luajtën rol. They just want you to ignore significant medical issues that ata thjesht duan që ju të ignoroni problemet serioze shëndetësore që kishte zoti Floyd. Dështimi i ekspertëve të shtetit për të pranuar ndonjë mundësi fare të vogël që ndonjë nga këta faktorë këtë kontribuar në vdekjen e zotit Floyd sfidojnë shkencën, sfidojnë logjikën dhe arsyen. And it defies common sense and reason. Juria është izoluar nga publiku ndërsa diskuton vendimin për fatin e oficerit Chauvin. Të gjithë anëtarët e jurisë duhet të bien dakord në mënyrë që të merret një vendim. One person on the jury. Edhe nëse një anëtar në juri nuk pranon të votojë, voton për pafajsi ose thotë se nuk e shef fajtor, çon atë që njihet si juri e pavendosur dhe klienti nuk dënohet. Vdekja e Floydit shkaktoi protesta disa mujore në Mbashkëtet e Bashkuara. Komunitetet po përgatiten edhe një herë për trazira të mundshme pas dhënjes së vendimit, që shumë Amerikanë thonë se është bërë një provë simbolike për sistemin e drejtësisë të Shteteve të Bashkuara.